tjetri që ka kërkuar për sondazhe që nuk i bën dhe faturon shifrat pa nevojshme. Dhe kurse duan Kosovë në Shqipëri, e shofin akoma më përbuzje. Dhe prandaj vlerësohet Tirana, edhe në Kosovë, se njerëzit më të poshtër që ata i kanë përzën, nuk qasen bashki Tiranës dhe nuk kanë pik aksesi. Ai që ka ndërtuar pallat në mes bllokut e ka shumë kollaj të bëjë emision se ky kryetar bashkie nuk e lë më të bëjë një pallat mes bllokut duke ia vjedhur motrave saleziane, motrave fetare tokën e vet. Kështu që asnjë mos ket asnjë iluzion. Secili prej maskarëve që është aty përballë ka interesin e vet, ka fundshpinën e vet interes. Nuk i qan halli as për pastrimin, as për ndërtimin e shkollave, po ka vetëm një llogari. Unë llogarinë kam me qytetarët e Tiranës, dhe unë jam krenar që shumica dërmuese e llumit analistëve, që nuk kanë qenë mentori askujt, që nuk i kanë thënë bravo askujt, që nuk kanë rritur asnjë talent të ri dhe t'i thonë, ej, ecë përpara, shkëlqej, jam krenar për ty, jepi. Po përkundrazi, sa shohin dikë, keni parë burra nga 55, 60, 65 vjeç, rrin natën televizionit sikur janë te peshqira, sikur po shikojnë Pornhub dhe tek situar se ata pitbullat shqyejnë çdo gjë të re që kalon përpara. Kështu që jam krenar për punët dhe jam krenar për gjithë llumin e bashkuar kundër nesh, se njerëzit e drejtë vlerësojnë jo vetëm çfarë punësh kanë bërë, po dhe sa kanë inspiruar armiqt dhe fundrinat e këtij qyteti të bëhen bashk sikur më përpara. Kan harruar gjithçka kanë thënë për njëri tjetrin, vetëm të bllokohet e mira, vetëm të bllokohet puna, vetëm bllokohet progresi. Tani pa humbur kohë e di që i thamë të drejtë Andi shumicën gjatë kohës që unë isha po vija këtu nga Spaku për në bashki, dua që të kaloj shumë shpejt. Vendimet janë vendime shumë të rëndësishme, duhet të ndihmojmë blok ndihmën e 6%-it. Ata stani me lepuj që është aty jashtë, ra pandemia nuk ofrua një pjatë supë, ndërkohë bencat 100 mijë e kishin sot për të ardhur për protest. Kur ra tërmeti nuk falen një nga banjot e marcëve tyre. Kjo është ajo bashkia, ky është ai shteti, kjo është qeveria, ky është Edi Rama, kryeministri dhe Partia Socialiste që i dha dum këtyre gjërave dhe që vazhdon të japi dum edhe për ata nevojtarë të fundit mbetur në këtë situatë. Është shumë e rëndësishme që projekti UNAZ-s të vazhdojë. Unë e kuptoj pse vjen Çuni Fariut, Goca Argitës, Goca Safetit, se e humën reputacionin e tyre ke një pjesë UNAZ-s ka Astiri. Jo po vije kuqe, jo po vije vert, po u bë Astiri. Është tritur vlera pronës dyfish në Astir dhe kalohet shumë më shpejt nga pallati me Shigjeta në drejtim të Juglindjes dhe terminalit lindor, fal asaj pune që u bën nga kjo bashki për të shmangur dërtimet pa leje dhe për t'i kompensuar. Të njëjtën gjë po bëjmë tani tek kodra e Priftit, edhe tek fusha e Druve në 104 dhe në Laprak, ku janë tre lote të autostradës. Faleminderit nga zemra qytetarëve që kanë firmosur kontratat me bashkinë, që dha ata të marrin një shtëpi, se s'është faji tyre që Saliu i tha kjo është Zvicra, piramidat edhe ndërtojnë akset e rrugëve, s'është faji tyre. Ne do t'ju japim atyre një shtëpi dhe kanë firmosur kontratat që duhet i miratojmë sot, që pastaj edhe rrugat bëhet, po dhe njerëzit të trajtohen me respekt, jo si këta telendara që kemi këtu që i kujtohet që u bën Romve tek pallati me Shigjeta, kur erdhan ministria gjeta gjithë korsin aty, kishin nxjerr aty. Dhe ju kujtohet si i dogjën Romët natën tek fillimi bulevardit 3.